Pas Tiranës, qyteti i Durrësit do të jetë një ndër garat më të rëndësishme për zgjedhjet e 14 majit, ku mes Iglicarës nga koalicioni Meta Berisha dhe Emiriana Sakos nga PS pritet që dy luftimi të jetë mjaft i fortë. Iglicara ka folur për vështirësitë me të cilat përballen qytetarët e Durrësit. Cara thot gjithashtu se nuk bie dakord me ndërtimin e portit të Durrësit, që nuk e quajnë një investim strategjik, njëjtë si deputetja e PS-s Klodiana Spahiu. Mes kandidatit Berishës për Durrësin, Iglicarës dhe deputetes socialiste Klodiana Spahiu ka patur një debat sa i takon ujitpishëm në qytetin e Durrësit. Cara tha se shumica e komunave nuk kanë ujitpishëm dhe sipas tij në 10 vite PS-s ka bërë asgjë, por Spahiu thot se të gjitha zonat furnizohen 24 orë me ujitpishëm. Cara kundërshton duke thënë se është i gatshëm të tërhiqet nga kandidimi nëse në zonat që ai përmendi, si Ishmi dhe Shën Pietri, ka furnizim me ujitpishëm.